Qëllimi është e thjeshtë. Shqiptarët e Malizi nuk kanë përfaqësues në xheveri. 9% e popullatës e shqiptarëve në Malizi e meritojnë 4 deri në 5 deputet që të kishin pas përfaqësuesin e vet në xheveri. Sot për sot, faktikisht, kanë vetëm 1 deputet që i përfaqësojnë gjithë shqiptarët e Malizi. Qëllimi është që të bashkohen shqiptarët, të japin votën listave shqiptare, koalicione shqiptare, që i bëjnë sa më shumë përfaqësues që me një zot i bëjnë kërkesat e tyre që të shpërblojnë xheverinë, të deterohen për nevojat e tyre. Flasin për investimeve që duhet në trojet tonë, rrugë, shkolla, spitale, punë, drejta, gjitha kanë mërëllëzu vetën për presionit e reprezentusteve që i kajnë zgjellën në gjeveri. Pse është kjo? Ku është vaj? Pse është që ta se në bashku? Ne. Kite kënë kalaj e kishin ba dhe partë tonë para nesh. Na kemë pa vjetë me Tuzin kërë u bashkunë në Shqiptartë që u realizuji andër që u lëftu për truet e vjetë e kryesurë që të bëhet një komunë në Tuzë, kërë u bashkune listat e liderët e shqiptarë e morën komunën. Sat i kemë dy lista koalicion shqiptarë. Ata dy lista prapë mundën me qitë 3 deputatë. Nuk është punë fajt, ishtë si ishtë sot e nga dytë një përnu që janë dy lista. Të artmen, na kena me lëftu që t'i bashkojmë shqiptarë që i donë me një listë. Për sot janë dy lista e gjithë shqiptarë dytë me votu për ata listat shqiptare, koalicionet shqiptare, që me zgje përfaqësues të tyre, që të luftojnë për drejtat e tyre në xheveri. Ata kanë programet e veta, pikat e veta. Rëndësia është që një joni që flet gjuhën tonë, që profesion e vlen interesat individit një anë, e ka më punu për popullin, për venin e për çështje kombëtare, ishtë detyrimi e liderëve që dërë me zgjell për xheveri që ta bojnë e zëtë që në është komë vëllëzu dëshira ju. Qëfar përësi e kiti për bashkombasit tonë në Malizi? Liderëve i të kërkaj që të lejnë interesat individe një anë, përnojnë për popullin, për venin e për qështë e këmëtare. Shqiptarët e të Malizi i kërkaj që dali dhe votojnë, që të votojnë listat shqype, koalicionet e shqype, për të artëmën e tëmëve, për të artëmën tonë, diasporat i kërkë që të bëjnë atë që kajnë mundësi, ajë që ka letra, ka mundësi me lëtë me votu, me shku me votu, të shkojnë të votojnë. Ajë që s'ka mundësi, votojnë, thrasin familje, shok e kujshi, e t'i thojnë që të votojnë listat shqype. Ajë që s'ka mundësi t'i bëjnë ata, bëjnë e donesion që të një mojë matë vend, që të rrezohet kja dëshira jonë, se vetën zbashkët keme ritmi rrezu ata andrat e tona, e për dhe, e për popull, e për qeset këmëtare tonë.